Një ndër kompanit më të mëdha në bot në fushën e përpunimit dhe shitjes së naftës do të njështë shfrydzimin e rafinerisë balshit. Grupi Gunvor Oil me të ardhura vjetore në vlerën e 63 miliard dolarve, është në përfundimin e blerjes aksioneve kontroluese të firmës Tosk Energy. Kjo e fundit ka hyrë në një marveshje për përpunimin e naftës me operatorin e rafinerisë Armo. Drejtori i përgjithshëm ekzekutivi shëqëris, Gunvor Torbjorn Torgjvist, premtoj për njësje në sa më të punës në rafineri, që do të një sponsimin e naftotarve në këtë zonë pas mbylljes sa armos. Qeveria Shqiptare dëshiron të ruaj vëndet e punës, të nëzi sigurin dhe të ullqmimet e naftës në vënd. Gunvor do të jetë partneri për shtachën për të arritur këtë qëllime në përmjet investimit të Tosk Energy. Firma pretendon se do të investoj në rafinerin e balshit e cila ka nevoj të mëdha për të arritur standartet që ajo vetë praktikon në ruetjen e mjedisit, siguriz dhe komunitetit. Nërsa thot se në qëllimin e saja fatë fat është që cilësia e naftës o përpunuar në këtë rafineri të reduktojë varsin e Shqipëris nga blerja e naftës në import dhe të reflektojë në ulljen e qmimit të saj. Për këta jo pareqet si qëllim strategjik përdorimin e naftës bruto që prodhojt në vend, duke në nënkuptuar hyrje në marveshje me bankers petroleum. Kompania mohon lidet e saj me Rusin dhe thot se më pak se 10% e volumeve të rektare të saj kanë lidhje me këtë shtetë dhe se i ka shqitur shumicën e pasurive ruse vite më parë. Kjo kompani ka investime në Shtetet e Bashkuara, Gjermani, Belgjik, Zvicër e Holand.